tani dihet se si jam unë dhe çfarë entuziazmi më karakterizon kur flasim për fotografinë. Edhe këtë mëngjes realisht është një kënaqësi shumë e veçantë, sepse përveç faktit që ajo është për herë të parë del në një studio televizive dhe flet për këtë pasionet dhe tashmë profesion të saj, po mbi të gjitha ne sapo kemi lënë pas një ekspozitë e cila përkon edhe me 100 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë edhe Japonisë. Dhe është një fotografe e cila në fakt ka një CV jashtëzakonisht të pasur me çfarë ka bërë që prej fillesave të saj në rrugtimin me fotografinë. Do ta pyesim dal nga dal në këtë bisedë këtë mëngjes Akiko Russell. Did I pronounce it well? Yes. E thash mirë. Good morning. Good morning, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ja, pra ne dështuam në një përpjekje për të mësuar një gjë në japonisht edhe për ta përshëndetur, Nuk e të mbaj mend. Is it the only word you know in Albanian, or there are some others? Just a few greetings. Just a few greetings. Elsa e pyet që a ditë fjalë të tjera shqip dhe Akiko thotë që di vetëm disa përshëndetje të tjera, po jo shumë, sa edhe shqipja është e vështirë, me thënë të drejtën. Is it a difficult language, Albanian? Yes, it is. It is, huh? It's some sound that I've never heard of, like in my life. You know, I studied Spanish or, English, and I speak Japanese, but Albanian, my husband studied for 10 months, but he had a hard time too. Elsa në fakt e pyet që është gjë e vështirë shqipja dhe Akiko thotë që është një tingull që unë kam dëgjuar kurrë dhe një gjuhë që është shumë e vështirë sepse unë flas edhe spanjisht edhe anglisht dhe japonisht sigurisht dhe për mua është shumë e vështirë, madje edhe bashkëshorti im e ka studiuar për 8 muaj dhe e ka akoma shumë të vështirë ta mësoj shqipen edhe ta flasë. Kur themën që kemi gjuhë të vështirë nuk më beson njeri. Albanian is difficult. It's a little bit It's not difficult for Albanians, but for others, well. Edhe për shqiptarë është vështirë, po nuk e dinë dhe aq mirë. How is Albania for a foreigner? The first impression is, I think many people would feel the same, but like friendly people and fresh produce and beautiful nature. And I think I still have that impressions after living here for 2 years. Akiko ka 2 vite që jeton në Shqipëri. Po Elsa e pyeti se si është një huaj, pra një shtetasi huaj të jetoj në Shqipëri dhe Akiko thotë që mendoj që është si impresioni që kanë të gjithë të huaj që vinë këtu në Shqipëri, që vlerësojnë shumë natyrën, njerëzit shumë miqësorë, këtë energjinë që ndoshta edhe për qafimin që i bëjmë neve njerëzve të huaj dhe thotë që kjo ndjesi akoma nuk ka ndryshuar edhe pse kam 2 vite që jetoj këtu në Tiranë, njerëzit dhe përjetimi i emocioneve është i njëjti. Prita ngacmoj çik tani. 2 years living in Albania. Is there something you don't like about Albanians? Can I be honest? Yes. Driving. Okay. Like a friendly people, but when it comes to driving, sometimes, it changes change the point of view. We can change the atmosphere. Elsa në fakt e pyeti që 2 vite që jeton në Shqipëri, çfarë është diçka që nuk pëlqen tek shqiptarët edhe Akiko tha që mund të jemi sinqert dhe them që është e ngara. Pra kur jemi në makinë, mund të jeni njerëzit më miqësor, thotë, po në momentin që jeni duke ecur me makinë ndroheni komplet dhe jeni njerëz të tjerë dhe unë i thash na ndodh shpesh kjo se në ato burinë dhe atë të komunikuarin pak aq për kur jemi në makinë kemi proces që kemi mësuar që të vegjë. Is there something inspirational about our capital city, Tirana? I wish I could explore a little more, like day and night, but with the COVID and I have 2 small children, so my going out and explore gets limited a little bit. But I think Tirana has all the elements that they need to improve in the future, and I can't wait to see this city in 5-10 years. Elsa në fakt e pyeti që duke qenë se ka jetuar në Tiranë, se çfarë mund të frymëzojë nga qyteti dhe për shkak të ndalimeve dhe të Covidit, nuk është se e ka shijuar Tiranën 100% e tij, por vëre që ka disa elemente të vjetër, por mezi po pret që ta shikoj Tiranën mbas 5 ose 10 vitesh, se si mund ndryshojë dhe çfarë forme mund të marrë si qytet. Do you ever leave your house without your camera?
Yes, I do. Oh. Yes. Does this happen and why? Sometimes I love photography and I want to continue as long as I can. So sometimes I need some time off from camera too, so that I can go back with fresh eyes. So I don't have it with me all the time. I know some photographers have it all the time when they walk around and everything, but for me, I need another creation, another dimension of art. Like I do pottery and I cook, or like I always like to create stuff. Amazing. And that just inspires my mind, like refreshes me to go back to photography. Pra Elsa e pyet në fakt që a del dhe pa aparatin nga shtëpia dhe Akiko tha jo, po dhe u habit Elsa se gjithmonë fotografët thonë që e marrin që dal. Po, jo, ishte pyetja që atë ka ndodhur që të dalësh pa aparatin, se fotografët gjithmonë e mbajnë dhe është kthyer si një gjymtyr dhe thotë që unë mundohem shumë, e dua fotografinë dhe dëshiroj që ta zjas sa më shumë në kohë këtë profesion, por e kam nevojshme që të shkëputem edhe të rikthejmë pastaj me një sy tjetër më të freskët edhe me një sy komplet të ndryshuar, sepse i pëlqen të krijonte në forma ndryshme, gatuante, bënte poçari. Unë e di që ka punuar edhe si shkrimtare në SBA, ka shkruar, pra duket që këtë pjesën e të krijuarit gjërave dhe për t'i mbarë nga këndvështrimi i saj është shumë i rëndësishëm. Më pëlqen shumë që ka shumë pasione Akiko. We were talking before about the exhibition. It was called A Journey to Japan. Yes. How was the feeling? How did you find yourself there? Yes, the exhibition was organized by the Japanese embassy to celebrate the 100th anniversary of friendship between Albania and Japan. There was actually a copy of a document at the exhibition that was amazing. And I just consulted from the scratch because they never had a photo exhibition before, and I am no by means a master of it, but I have experience, so I consulted with them how to put together, and whenever they need help or advice, I help with them. Ne po shohim ca foto ndërkohë në ekran. Ca foto punën me Akikos, po janë foto të tjera, nuk janë të Ekspozites, është puna që ka bërë Akiko ndër vite dhe Elsa po e pyste, po flisim faktë, toata në bërë lemsh, po flisim për Ekspozitën që quhet një udhëtim në Japoni se si lindje e gjithë Ekspozita dhe është në kuadër të një bashkëpunime me Ambasadën Japoneze dhe të 100 vjetorit miqësisë mes Shqipërisë dhe Japonisë. Madje në Ekspozitë ishte ekspozuar një dokument zyrtar i shumë viteve ku flitej pikërisht për këtë miqësi që ne si shtete kemi pasur dhe krijoi, le themi, nga hiri, pra nga ato thërrimet këtë ekspozit, duke qenë se është e quajti vetëm pak edhe mjeshtre dhe dha gjithë eksperiencën e saj për të krijuar ekspozitën edhe për ta sjellë në formën që me modesti, tha unë nuk kam shumë nuk kam eksperiencë me ekspozitat, po kam eksperiencën time. Nëse artistët janë modest. Ta përkthej vetë këtë kur ta shohim në YouTube. You were born in Yokohama in Japan. Did I pronounce it well? Yes. Okay. Ka lindur në Yokohama në Japoni. You've studied film photography in the University of North Carolina in USA, and then monochromatic photography. Shumë interesante. Ka studiuar për fotografi filmi në Karolinën e Veriut në Shtetet e Bashkuara dhe më pas për këtë degën. Tell us something more about film photography and about monochromatic. It's very interesting. We in Albania, and I guess in Europe or elsewhere, maybe they don't have this material to study here in Albania. They don't study. Exist, I think. Ah, okay. Yes, I mean, I always liked taking pictures as a kid and playing with a camera, but I don't know about you, but I grew up with the films, so you don't get to see it until the film's developed. It's not like, you take it and look at it at the moment, right away. So I found the joy of that time that you don't get to see for a while.
And like, what did I take? Ah, yes. Yeah, and I go to the store and get the film developed and look at the photos. So I always thought it was a fascinating process. And there are definitely some exhibitions that changed my perspective, like Elliot Orbit or Robert Capa, or there's this amazing exhibition called Ashes in Snow by, I'm sorry, Gregory Colbert. And it's fine. Yeah, that's when I decided to study. These are photos from the exhibition? Oh, yes. Yeah. Introduction. Shojmë foto nga Ekspozita, po Akiko tregoj, jepi Elsa. Jo, po na shpjegon të thjesht, më pëlqeu shumë se ajo ka studiuar fotografi filmi në Shtetet e Bashkuara edhe më pas një degë specifike shumë veçantë siç ishte fotografia edhe monokromatike. Dhe po e pyes si atë na tregonte pak më shumë se ndoshta këto degë specifike nuk është se mund t'i studiosh kudo, dhe ajo thotë që gjë që më ka joshur më shumë edhe gjithmonë më ka magjepsur në raport me fotografinë ka qenë pikërisht fakti që filmi duhet të lahej, siç ndodh ndoshta edhe sot, po është zbehur pak. Edhe me të drejtë mori telefonin për të thënë që we can do a photo with our phone and we can instantly see it. Pra mund ta kemi atë foton aty fotografi, e shohim e kemi, kurse i gjithë emocioni është pikërisht ajo që ti pret çfarë ke shkrepur. Dhe ka pasur shumë ekspozita që e kanë frymzuar dhe artistë që e kanë frymzuar, përmendi dhe Ashes and Snow, pra Hiri dhe Debora, që ishte pikërisht një ekspozitë që ishte pak si ai synimi dhe ajo spuntoja për të filluar dhe për të marrë seriozisht me gjithë procesin e fotografisë. We can see the photos, see the photos and comment a little bit the expert. Shikojmë pak foton edhe shikojmë si ka qenë gjithë kjo pjesa e ekspozitës. A nice photo here. These are from my photo session, not from the exposition. Yeah, exposition. Këto janë foto që Akiko i ka bërë për te ekspozitës, pra janë puna e saj pasta bukur këtu. Is nature something that always inspires you? A është natyra diçka që të frymëzon gjithmonë? So I am a documentary photographer, and unlike photojournalism, which is more focused on historical event or breaking news. So documentary photography is to capture a real moment in ongoing story, like right now, can be captured as part of the life. And I incorporate that with my photo session too. So many of my photos are not posed. I do take like posed photos, but many of them are just catching the moment, and no matter how they feel like it when they're thank you. I like it a lot. Beautiful. It's a beautiful so one. when they laughing loud or my God. My favorite. 1 minute so I can translate because I forgot we are in Albania. Po thonte në fakt Akiko që jam një fotografe më shumë dokumentuese, pra pëlqej shumë që të kap atë dokumentarësh edhe fotoreportere, thashë, ishte shumë interesante. Do të thënë është përfshirë në çdo anë të mundshme, po tregonte që dua shumë dhe në për sesionet e mia ka poza normalisht, po dua shumë të kap atë momentin, të kap fotografinë një moment ku ndoshta edhe modeli, po edhe situata nuk është e impostuar, po është natyrale. është ajo që unë bëj gjithmonë edhe kam kënaqësinë më së shumti për të fotografuar. This photo we just saw in the bathtub was absolutely amazing. Oh, thank you. And black and white is really beautiful. Why, as a photographer, do you think black and white is always an emotion that does not change? Yeah, I agree with you. Why does this happen? It's just the simplicity, and it's all about lighting, and then you focus. When you see black and white photo, you probably focus to see the photograph more than colored image, for my opinion. Yeah, and then I think it's very captivating and makes you think, makes you feel,
Yes. And I think that's And imagine too. Yeah. Your point of view. You think about the story behind it. Yeah, the story behind. Elsa si pëlqeu shumë fotoja në vas, që ishte edhe bardhëzi dhe po e pyeste që si e ke këtë jo, po tregonte më saktë që gjithmonë këto fotot bardhëzi nuk dalin kurrë nga moda, gjithmonë kërkojnë, gjithmonë bëhen edhe pse është pikërisht ky raporti dhe Akiko po thonte që sepse përtej fotove se ndriçimi është shumë i rëndësishëm, përtej ngjyrave, aty sikur fokusohesh më shumë me pikërisht me fotografinë edhe të captivate, të mbërthen, të bën për vete, dhe ti mendon dhe reflekton dhe është pikërisht se si ti e shikon atë foto. Unë pak më parë në fakt pash një origami dhe unë e di që ka një kulturë atje në Japoni për sa i përket. I was seeing the photos and I saw origami. Am I correct? It was a photo too at the exposition. And am I wrong or not? It was not the photo. It was actually there for visitors to take one at the exhibition. So the in Japan is a story. It's like a tradition, a culture there or not? Yes. Në fakt, po e pyes që, sepse pash një foto janë ato, si ti thuash, punimet me letra me ngjyra që bëhen, që quhen origami, dhe po e pyes pse ishin në ekspozitë, dhe në të vërtetë pas ka një kulturë atje në Japoni se për çfarë përdoren pikërisht këto figura. Yes? Dhe ishte tha për të ftuarit të merrnin, nuk është se ishte për t'i ekspozuar. Po, the culture behind origami is? I think I read it goes back to like 6th century. Okay. Yeah, but it's the moment that it's just a piece of paper. Yes. You don't have to be rich or poor. Yeah. And you just need a piece of paper. It doesn't have to be that paper either. Okay. You can be that paper. The white one that we have in the table, yes? Yes, and it's a great motor skill and then creative thinking. Okay. And it's very like a quiet moment that you focus on. Yeah. Është çështje fokusi, pra krimtarie dhe we are seeing the photo here. Yes. Të nxit krijimin. It's a beautiful photo right Thank you. So that is actually my daughter and my parents. Yes. Okay. So that's the piece of paper at the restaurant that my parents found to entertain a child when you were waiting for the food. Pra, është vajza e Akikos edhe thuat që ishte me prindrit dhe kanë gjetur, dhe me thënë, edhe ne shqiptarë që japim telefonin, mund mos japim telefonin, po t'japim këto letrat për të, le të them, për t'i mbajtur në vëmendje fëmijët edhe mos t'kenë atë kulmin e emocioneve që kanë kur presin ushqimin. We do not print photos anymore. If we do, it happens very rarely. Do you think digital photography is killing the printed one? Slowly, but... Yes, I always debate myself too. Like I don't know how many photos I have that I didn't print yet. I just don't know what to do. Because there are a lot. Yes, it's a process. Yeah, it is a process. It's easier this way, yeah? Yeah, it's more accessible for people to take the book and look at it than you start your computer or you turn your phone. So it's very depend on your lifestyle. I think either way, no matter how you choose not to print or print, I think it just has to be accessible to enjoy anytime. Në fakt, Elsa e pyet që duket sikur vite pas vite printimi fotove nuk po bëhet aq shumë. Ndoshta ka ato njerëzit fanatik që e bëjnë shpeshherë dhe e pyetin nëse fotografia digjitale po e vret këtë printimin dhe Akiko tha gjithashtu që edhe unë kam shumë fotografi që si kam printuar dhe pse është më e bukur të kesh një libër dhe ai personi të shikojnë atë formë sesa të nxjerrësh kompjuterin ose celularin, po varet gjithmonë nga stili i jetës dhe është e rëndësishme që të jetë e aksesueshme nga njerëzit, pra njerëzit ta shikojnë, ta shijojnë edhe ta pëlqejnë. Përpara se t'ikim, një kam një pyetje të fundit. One last question. I'm very curious about a photographer that inspires you. A name. A name? I think I already mentioned, but Gregory Colbert, his art is just stunning, and after you see his photograph, either exhibit or one image of him, it feels like
you watched like a 2-hour movie. Fantastike. Gregory Colbert është fotografi që e frymëzon Akikon edhe nuk ishte për kufizim më të bukur që i dha faktit pse e frymëzon. Kur shoh fotot e tij, më duket sikur kam parë një film 2 orë. It was a privilege and a pleasure having you this morning. Thank you so much. I want a photo later, okay? Yes, please. After the show. E filloi me kërkesa. Absolutisht, dua foto, e thash tani direkt pas intervistës. Ne jemi në fund programit, do shihemi si gjithmonë nesër në 7 mëngjesit të Mirëmëngjes Shqipëri. Mirupafshim. Ditën mbar, paqim.